Qumshi i kondensuar ka një përdorim goxhat të gjerë në pasticerinë, siç dhe ne sot do përgatisim tre leçen që duhen te tre llojet e qumshave: qumshi i kondensuar, qumësht pana dhe qumësht me pak yndyrë me 3.5% qumsht i thjesht. Gjithashtu kemi dhe karamelin që përdoret në sipërfaqen e tre leçes. Por si fillim, më pari do bëjmë përgatitjen e pandispanjes së tre leçes. Ktu kemi thyer 10 vezë të plota. Gjithmonë vezët duhen në temperaturë ambienti, jo nga frigoriferi. Ktu kemi peshuar 350 g sheqer kokër. Dhe së bashku këto dy i vendosim në mikser të rrihen për 10 deri në 15 minuta në shpejtësinë e maksimumit. Derisa veza të homogenizohet bashkë me sheqerin. Në këto momente, veza është homogenizuar bashkë me sheqerin, janë rrahur bashkë. Në njërin tjetër kemi peshuar 400 g miell pasticerie të butë dhe të situr dhe e shtojmë në masën që kemi rrahur vezën dhe sheqerin dhe e trazojmë me një shpatull gome nga dalë që masa mos u mbasi volumin dhe ajrin. E trazojmë deri sa masa të bëhet e njëtrajshme me miellin. Miellin do t'ja hedhim në tre pjesë të veçanta dhe të ndara që masat mos u mbasi volumin. Ndërkohë që masa është bërë njëtrajshme me miellin, të gjithë masën e zhvendosim në një tavë me letër furre gjithmonë. Dhe hapim me nga dalë në gjithë sipërfaqen e tavës. Dhe pasi kemi hedhur të gjithë masën e brumit të pandispanjes për të përgatitur tre leçe, në këto momente e çojmë në furrë për ta pjekur me 170 gradë për 30 minuta. Sapo kanë kaluar 30 minuta nga pjekja e pandispanjes dhe lëm pak minuta në temperaturën e ambientit derisa të ftohet. Dhe ndërkohë merremi me përgatitjen e tre qumshave. Fillimisht kemi qumshin e kondensuar, kemi 1 kg. Bëjmë bashkimin me qumshin pana, që kemi 500 g qumësh pana. Marrim qumshin tjetër që e kemi me pak yndyrë me 3.5% e yndyrës, kemi 700 g. Dhe bëjmë trazimin e të tre qumshave. Atëherë, kemi gati pandispanjen e ftohur me një majthike, shkëpusim pjesët anësore të brumit të pandispanjes. Dhe e kthejmë së prapti me një letër furre. I heqim të gjithë letrën e furrës. Pasi kemi hequr letrën e furrës nga pandispanja, marrim një sasi të konsiderueshme të tre qumshave për tre leçen dhe edhe fillimisht në tavë.
marim pandispanjen e pjekur dhe e vendosim. Dhe sërisht e banjosim me tre qumshat e përzier, që kishim qumshin e kondensuar, qumshin pana dhe qumshin me 3.5% të yndyrë. Vazhdohet të idhet mirë e mirë qumësht, nga trendoj të qumëshave që kemi përzier, deri sa pandispanja të ngopet dhe të notoj në qumësht. Kjo është e rëndësishme, nuk mund të hedhim as më shumë, as më pak qumësht. Pasi pandispanja ne kemi banjosur mirë e mirë me qumështin, me një thik, vazhdojmë dhe presim a i saracione nga duhet. Pas e kemi preme racione, bëjmë gati, përgatisim karamelin, e trazojmë mirë e mirë. Tani që është ftohur, paraprakisht karamelin në temperaturat e ftohta e kemi ngrohur dhe e kemi trazuar që të marrë shkëlqim dhe luster. E ndimojmë me një shpatull duke e hapur rreth e përqarë. Një detaj shumë i rëndësishëm te karamelja e treleqes është dhe cilësia e saj. Nuk duhet të përdorim një cilësi shumë të dobët të karamelit të treleqes për arsye sepse vetë treleqja ka përqindje lagështie shumë të lartë. Nëse do kemi një cilësi të dobët të karamelit, rrezikon që të thithi përqindjen e karamelit që mund t'i hedhim sipër. Na duhet një karamel cilësor që të na qëndrojë në sipërfaqe të pandispanjës dhe të marri shkëlqimin. Për një prezantim sa më të këndshëm të treleqes, ne mund t'i bëjmë dekore të ndryshme, si në këtë rast unë kam zgjedhur çokoladën e bardhë. Bëjmë disa vija të bardhë me çokoladën e shkrirë. Po ta shikojmë treleqja ka dhe një shkëlqim dhe një luster. Me një instrument profesional, ne mund t'i bëjmë dekore të ndryshme në sipërfaqen e treleqës. Kjo është dhe treleqja që përgatita, që një nga komponentët më të rëndësishëm është qumshi kondensuar. Rezeta tona sa vinë dhe bëhen më të ëmbla, e tillë do tjetë edhe ajo që do të përcjellim tani së bashku në studio me Denisin dhe Florin. Flori ka nisur nga puna po shkrin gjalpin, Denisi do t'na japë recetën dhe do t'a realizoj atë. Puna më e vështirë që jam bërë mëna. Qërë do bëjmë? S'kemi filluar. S'kemi filluar? Denis, nga tuaj shpiti shpiti për bërësit. Vazhdojme, do të bëjmë një ëmbëlsir të thjesht dhe të shpejt, normalisht. Do bëjmë një çalë de kakao, një biskot të hollë, shoqëruar me një mousse çokoladë. Përvërsit janë sheqer plumur, kakao, çokoladë, sheg, miell dhe qumësht i kondensuar. I kondensuar. Pana kuzhine dhe vezë. Edhe bardha e bardh veze. E bardh veze. Atëherë gjalbin e ke shkruar, e ke. Gjalbin e ke gati. Do të bëjmë një gjë tjetër? Çokoladën. Po, çokoladën. Shkrim çokoladën për të përgatitur mousin. Ndërkohë, njeza të lutem me një tas që të bëjmë biskotën. Patjetër. Tani shkrim çokoladën. Qa të arsh? Atëherë, hedhim si fillim me falka.
Gjalpin e shkrir, duhet kemi parasysh kur shkrim gjalpin për ëmbëlsirat, mos e lëm atë të vloj, vetëm të shkrihet, të ngrohet. Kjo çokoladë e zezë. Pa. Tani masat, sheqer pluhur, masat që kemi përzgjedhur, dhe sheqerin pluhur. Sa sheqer pluhur do hedhim? Atëherë kemi 125 gram gjalp, 125 gram sheqer pluhur. Bëjmë bashkimin. Duke përzier. Se ëmbëlsirat duan masat. Masat, po. Dhe ju jeni pasticer, kështu që tek masat nuk falni. Gjalp i shkrirë, sheqer pluhur. Flori po bën gati çokoladën edhe do të bëjmë një biskot me një mus. Një mus që realizohet me çokoladën e shkrirë dhe me qusin e kondensuar. Dëgjoj, të dy recetat e para bëmë si bëmë, ta të toleruam pak. Të pritëm, ama të këmbëlsira. Mjellin dhe mjellin 125 gram, e njëjta sasi me sheqerin. Sasi me sheqerin. Wow, gati? Gati, në rregull. Këtë dëshirë ta hedhim në një tjetër, apo e do atë? Ska problemet. Në rregull. Hedhim sasin e kakao. 80 gram. Qa unë bëhë unë këtë njësë se kisha mëndin? Qa kishë me edhe për parë? Atere, kemi edhur gjalpin që shkrive. Gjalpin e shkrive. Sheqerin pluhur. Edhe kakao. Dhe kakao. 80 gram kakao, 125 gram miell dhe sheqer pluhur. Tani, sa shanse ka që ta bëjmë me synin këtë duhet pa tjetër me gramaturë eksakte? A sheqeria është fix. Është fix, që nga fixe. E, pas keni që bëni, duhet të... Tani, do t'hedhim të verdhën e... Të bardhën e vezës. Se unë i them të kuqe e pjesës kuqe dhe të verdhë këtaj pjesës, jo, gabime. Bardha me të verdhën. Ta shpejt u bëhën. Pa. Tani, ta bëj profesionisti. Bëjmë mamëtimin. Receta mund të përfundon të edhe kajsh, duke bërë një kek të tilë për të shëshuruar qajnë, por ne do të përdorim në musë kremin e qumështit atë që quhet qumështi kondensuar. A, sa e mirë. Pra, da e kuptova pse ke kaq krahun e madh. Kemi gati. Është kjo pjesa që duhet bësh gjithë ditën kështu. Marrim një letër furre. Dhe vendosim biskotën. Pa. Biskotë realizuar me sa po e tham, po e përsërisim edhe një herë që mos ta fiksoj mirë. Po. Gjalp. Kemi hedhur miell, sheqer pluhur dhe kakao. I kemi rrahur së bashku dhe krijojmë disa biskota të mira. Për momentin hapim dhe bëjmë vetëm përpjatën që duhet të kompozojmë. Mirë, se për momentin pastaj ta tregojmë atë brumin që kujtoj. Mirë, për momentin e vendosim ne në një tavë tjetër dhe e pjekim për momentin tonë. Okej, forma nuk ka rëndësi sepse kjo do të pishet dhe do të bëhet. Kam përshtypjen që do të vendoset mbi mus. Do të jetë kështu. Pak a shumë. Pak a shumë. A mendon se do të na dalë biskota? Po, do dalë. Po, del. Më duket se gjithë kjo biskotë është vetëm për zbukurim, Flor. Marrim pjesën tjetër të... Në regull, marrim musin, na duhet një tjetër rast, mikser. Një mikser, po. Të duhet, me siguri, çokolada që shkrim. Çokolada që shkrim, dhe. Edhe qumshti kondensuar. I kemi të gjitha, a? Sa shpejt kemi bërë një ëmbëlsir. Ëmbëlsir të thjesht. Pa një dhe, a shke pak tjetër kuzhinë për mua, kur të mbarosh? Vërdra, është kjo. Okej, pa. Atëherë, bëjmë përgatitjen e kremit. Si fillim, montojmë panën e pasticerisë. Duhet ta rrajmë derisa të bëhet një masë. Derisa të bëhet një kremi që ndryshon. Një kremi rreth sa minuta duhet të rrihet? Asnjë minutë, shumë pak sekonda. Ah, shumë pak sekonda. Shumë pak sekonda. Duket me sy pak ashtu. Që ta dishi Denis, ne nuk çojmë dëm asgjë këtu në studio. Ne e pjekim. Dhe nuk e hamë, e lëmë për bukurinë.
Shikoni se çfarë biskote do bëjë tani, ndërkohë që Denisi vazhdo me procedurat e tjera. E kam qarë. Mund ta lë të trashun, mund të piqet kjo, domethënë nuk është nevojshme ta hap gjithën. Okej, e kemi gati. Denis? Pana po thuaj se është gati. Ama duhet të sigurohemi që të përdorim për të bërë ëmbëlsira panën e pasticerisë. Pa. Në rregull. Nuk ishte pak sekonda Raja, ishte disa minuta. Okej, ndoshta dhe nga pana, doktor. Po. Ja, një dhe. Çiko si do të ditë një biskot gigante. Po. Do të ndajmë bashkë këtë më shumë? Mund të hash vetë. Mund të hash vetë. Me çokoladën, në mënyrë të përfundojmë musin e shishe. Okej. Ja. Shiko, gjithë sekreti të kjo recetë është si shkrish çokoladën shumë mirë. Do më thënë, suksesi kësaj do të qëndroja, kam shkrirë mirë çokoladën. E gjitha, a ke shkrirë mirë çokoladën dhe a ke quar diçka dëm në kuzhinë? Dhe Flori, të lutem me shumëshën e kondensuar, tre lugë nga shumështi duhet të jashtojnë kremit. Pa tjetër, tre lugë të? Pa. Tani, me këtë qëfar të bëjmë, nëse mirë biskotën e kemi bërë, po kjo qëfar të... Musi, musi. Ah, musi. Pa. Që do lyhet kjo biskota, le të themi. Duhet një... Atëherë... Biskota është vetëm për zbukurinë. Biskota është për të shoqëruar kremin. Ai kupto, është krokantja me kremin e butë. Më kupto. Okej, okej, e është kombinimi i dy shijeve. Atëherë, kontrollojmë biskotën. Musin e kemi gati, është një musi thjesht i realizuar me panën e pasticeris, me çokoladë të shkrirë, me sheqer, sheqer jo, nuk kemi sheqer, se sheqerin e ka qumshti kondensuar. Pra ndaj, sot, okej, ja dhe biskota, të thuj se është gati, e lem të ftofet pak. Që të kemi mundësin të marim nga pjata, okej. Atëherë, mundojme dhe kërëjmë pjatën. Të duhet një luk? Një luk gjele. E, kemi aty, kemi dhe këtë tjetër. Dhe përzim dhe me shegë. Shegët nga kombinim. Shegët do jenë në fund fare, në mënyrë që... Si për musit, në sigur. Në fund. A, në fund të musit? Në fund. U mendova se do të jedhim në fund. Duhet të bëtë thyerja e shijes. Në fund fare të vjen shija delikate e shegës. Perfekt. Okej, faleminderit Anjeza. Kjo është nga do mbërësire që duhet të rinë në frigorifer, apo duhet konsumohet direkt në mas përgatitit? Mirë është të pushoj pak në frigorifer, një orë, mjaftan, po. Okej, me shegën. Dhe musi i çokoladës në këtë rast. Nuk është musia i tradicionali që bëhet gjithmonë me çokoladën e shkrirë edhe me panën e kuzhinës, por në përmbajtje i kemi hedhur edhe qumshtin e kondensuar, produktin e ditës së sotme, që pak nga pak po i vjen fundin me këtë servirje që do të bëjmë në këto momente, shoqëruar edhe me një biskot të thjesht, që është pjesë e dekorit të saj, ndërkohë që ne pjesën e ditës së biskotës e kemi vendosur në furrë për ta pjekur dhe për ta shijuar në formën e kekut. Okej. Duke si tartuf i prerë në feta. Duke që kemi vëm pak letër edhe në është djekur. Për kjo nuk do të thotë që është shishma. Ta. Kemi bërë një ëmbëlsirë në kohë rekord. A ma vetë për një person. Asë 11 minuta nuk të është dashur që të bësh një super ëmbëlsirë. Shumë shënduar. Tre veta e kemi bërë. E arritëm qëllimi për mbushur minutazhin dhe për dhënë këtë pjatë.
Faleminderit Denis që ishe sot me ne. Faleminderit Denis, kemi realizuar tre pjata me Denisin, një le të themi ku kemi përdorur në tre raste qumshin e kondensuar. Qumshin e kondensuar. Sa një sallat, një le të themi kakalec të kaluar me pak gjalp, por duke përdorur edhe një salt shumë mirë, edhe në fund fare një mus çokoladë me një super biskot. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi. Mirë, ne tani do të ndjekim reklamat për të vijuar më pas me emisionin në shtëpinë tonë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.